Baba i vrau vajzën se u nda nga buri, ish funksionar i lartë i policisë zbulon krimin makabër. Ditën e sotme është zbuluar një tjetër ngjarje makabre për krimet brenda familjes. Arben Hajdar Mataj, ish funksionar i lartë i policisë së shtetit, ka zbuluar në një emision televiziv një tjetër rast të ngjashëm me krimin makabër që tronditi vendin ku Fatmir Buçi. Në bashkëpunim me djalin e tij Shkëlzem Buçi, dyshohet se vrau vajzën e tij Eglantina Buçin dhe gruposën në mali me gropa. Sipas Hajdar Mataj, kohë më parë një tjetër rast i ngjashëm ka ndodhur në vendin tonë ku babai vrau vajzën e tij vetëm nga që ishte ndarë nga burri. Sipas tij, madje u tentua që viktima të varrosej si një vdekje natyrale, por ndërhyrja e prokurorisë zbuloi krimin makabër. Ka qenë një rast ku babai ka vrarë vajzën se u nda nga burri. Fat i mirë që prokurori ishte i vëmendshëm dhe zbuloi ngjarjen. Kam qenë shefi i atij komisariati. Kanë dashur ta varrosin në mënyrë normale ceremoninë, sikur të ketë dekur nga zemra. Fat i mirë që prokurori e zbuloi, ka treguar ai.